Bravo Vajza, bravo, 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 bravo. Mulove sot joli, mulove sot. Uputa, uputa. Uputa sot. Uputa. E ke hak një karikaturë ashtu si. Me çam qiras ky njerëj me shprehje ditë me karikaturë. Se mor vesh. A si të gjatë pas ka këtë? Çka ka të gjatë? Të shollën e kutës. Ku është Balta, more miq? Më ëmbël se mjalta. Poshtë shollës së kputës së shefit. Po tani shkon te monitorimet Juli se nuk na komentove siç duhet. Poshtë së shefit, atje lëpia, atje mjaltësh, mjalt, mjalt, vetëm shkojnë vetëm shefi tek monitorimet. Ah, servilizmi na mbyt, na mbyt. Mirëmëngjes Juli. Mirëmëngjes Xhemi. Si u gdhive sot? Shumë mirë. Larg qof. Larg qof. Një birof të tmerrshme. Goja. Jo më mund ta gojë nuk e thash. E në topë. Fafshin syt. Ja, s'më dukesh mirë. U të thafsh të gojë. Po, u të thafshin veshët. O, mos arrifsh inshalla. Po, u të thafshin edhe syt. O, të hëngshin qendë inshalla. Të hëngshin ty. Aman se bëllë se u bëmë si këtët vizionit. Larg qof. Larg qof. Por qof, një birof të tmerrshme. Goja. Fafshin syt. Moj shumë pasive jeti i Xhemi. Ua, unë jam vajza më mirë në top. Moj po çti dhe ka më mirë në top, unë them pasive. Kaq keni bërë, më vetëm futboll keni parë. Por Simon, këtë shumë pasiv jeni. Nuk është vetëm kështu. Ah, pasive. Jo, jo, ke gabim. Unë lexoj shumë romane. Shi, po unë lexoj gazetë. Ah, unë lexoj gazeta dhe prandaj jam aktiv. Kështu funksionon në top. Tani në klan nuk e di si funksionon. Dëgjojeni pak. Nuk keni lexuar një libër? Po, oh, tani nuk shumë këtu ato lexum libër, ka lexu roman, jo libër. E me qeshin. Lexu gazetë. O, Juli, se s't kam pyetur asë njerë, qëfar gjëndje të kryon të Eriole aty, kur e përqafoje? Qa gjëndje? Më kryon të një gjëndje këshu guzhine, për të ngrënë, vinde për të ngrënë, dhe më thëmë. Qëfar të hajë specifikisht? Më ha, gjdo gjë. Sa shofë Eriole? Dhe një gjendje këshu kredije. Dhe një gjendje këshu kredije. Mjafton shikoj Ariole dhe më ha ashte. Kjo Ariola kryon gjendje të ndryshme. Dhe një gjendje këshu kredije. Pse? Po të fut në borë që e më finjë. Qas kisha të gjuhën gjendje kredije? Merë në ju, merë në ju, haji. Ky ishte fiksi person të dashur miq, besoj i keni gjuar më vëmendje çfarë kam thënë unë dhe jo çfarë ka thënë Xhemi. Andaj vendosim një gishtin e madh kokës dhe un po shkoj pa ndaj. Je bërë për të pirë. Pa ndaj këtë me miqtë vërtet. A pa I gjetëm pa në fund, se kemi ca probleme po, me miqtë. Po një bar më duhet. Tani a ti ikim ne të dyja ti lëm këto të dyja, çika. Targetohen çika? Të kërcejmë. Le të vdoj çika. E ja. Natën. Dgjoj Xhemi. Jo, nuk duhet të gjej se të kam gjuar bolt sonte. Kam pak.